Bismillah, vazhdojmë me meritat e Medinës, qytetit të Rasulullahit, një qytet i pastërt dhe me shumë mirësi. Ashtu siç është Medinja, vendi i besimit, ajo është edhe një qytet i pastërt që largon çdo të keqe nga njerëzit. Kjo duket njëra nga veçoritë e veçanta, që largon edhe mëkatet. Allahu e ka veçu Medinën sepse largon gjunahet. Qoftë për provat që kalojnë njeriu aty, qoftë edhe për shkak të mallëstisë që ka ky qytet. Rasulullah i thot: "Innaha tayyiba tanfi dhunub, kema tanfi an-nar khabath al-fidda." Ajo është e pastërt Medinja, largon mëkatet, gjunat, ashtu si zjarri largon papastërtinë e argjendit. Largon të keqen nga njerëzit. Tanfi al-khabitha min an-nas, largon të keqen për njerëzve. Allahu e ka bo Medinën të pastërt, dhe kush është i keq, Medinja e largon nga vetja. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam thot: "Tanfi an-nas e khabithahum kema yanfi al-kir khabath al-hadid." Ajo largon njerëzit, do më thonë të keqen e tyne, ashtu si landa për hekurin largon papastërtinë e tij. Në një transmetim thuhet: "Tukhriju al-khabitha", ajo e nxjerr të keqen, i nxjerr të këqijt. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e ka krahasu Medinën me lëndën për hekur në fuqinë e largimit të së keqes. El-Medine tu kel-kiri tanfi khabathaha wa yasna'u tayyibuha. Pra Medina është si lënda për hekur, largon të keqin dhe e përshkëlqen, jep dritë, përshkëlqen e mira, pra i jep dritë ndriçim të mirës. Tjetra, e mira asaj shfaqet. Tayyibuha yasna'u, kush banon aty dhe është besimtar i drejt, veprat, punë dhe përkujdesi e tij pastrohet dhe dallohet. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam pra ka thonë: "Wa yasna'u tayyibuha", e mira e Medinës shfaqet dhe shëndrit, pra ndriçon. Imam an-Nawawi rahimahullah ka shpjegu se kjo do të thot pastrohet, dallohet dhe shquhet. Ashtu si dietarët dhe të drejtit njerëz të mirë të Medinës shëndrisin me veprat e tyre, ashtu edhe veprat e mira në këtë qytet shfaqen dhe bëhen dukshme për të tjerët. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.